Pas sulmi të fundit të Hamasit ndaj Izraelit dhe sulmeve ajrore pasuese hakmarrëse, Bashkimi Evropian ka intensifikuar presionin ndaj gjigantëve të teknologjisë, duke këmbgulur që ata të heqin përmbajtjen e paligjshme nga platformat e tyre ose të përballen me pasoja të rënda ligjore. Platformat e mediave sociale kanë dëshmuar një rritje të informacioneve mashtruese në lidhje me konfliktin, duke përfshirë imazhe të manipuluara, video të keq interpretuara dhe imazhe shqetësuese të dhunës. Shefi i industrisë së Bashkimit Evropian, Thierry Breton, u ka bërë një lutje të drejtë për drejtë manjatëve të teknologjisë duke theksuar nevojën për të luftuar dezinformimin dhe përmbajtjen e paligjshme. Ai theksoi se përmbajtja që qarkullon në internet që mund të lidhet me Hamasin, kualifikohet si përmbajtje terroriste, është e paligjshme dhe duhet të hiqet sipas rregulloreve DSA, që është akti i shërbimeve digjitale apo përmbajtja terroriste online. Breton shtoi se komisioni do të zbatojë plotësisht dsa dhe do të monitorojnë nga afër zbatimin e plotë të përmbajtjes terroriste online, ndërsa u kërkon platformave të sigurojnë përputhje të plotë me rregullat e Bashkimit Evropian. Para e të tjera Breton për drejtuesit e teknologjisë nuk kanë kaluar pa u vënë re. Në një letër drejtuar Elon Musk, ai nënvizoi keq përdorimin e platformës së mesazheve të Musk X për shpërndarjen e informacionit të rrem në lidhje me konfliktin në Lindjen e Mesme. Bretën lëshoi gjithashtu një paralajmërim të ngjashëm për Mark Zuckerberg, drejtorin e ekzekutiv të meta, duke kërkuar respektimin e rept të ligjit Europian. Breton theksoj mëtej se këto kompani kanë vetëm 24 orë koë për të dëshmuar angazhimin e tyre për shduke në përmbajtjeve të dëmshme nga platformat. Komisioni Europian ka luajtë një rol vendimtar në zbatimin e këtyre reguloreve të reja, duke siguruar që platformat e më dha online përshirë X dhe Facebook të heqin për mbajtjet e paligjshme dhe të zbatojnë masa për të mbrojtur sigurinë publike. Sipas Thierry Breton, mos mospërputhja mund të rezultojë në gjoba deri në 6% të xhiros globale të kompanisë me mundësinë e ndalimit të operimit në Europë për shkelësit e përsëritur, ndërsa Bashkimi Evropian intensifikon përpjekjet për të frenuar përhapjen e përmbajtjeve të dëmshme në lidhje me aktivitetet terroriste, mbetet e paqartë nëse mesazhet e ngjashme u janë përcjell kompanive të tjera të medjave sociale.